La mer et les montagnes. Televizioni publik France 2 ka realizuar një reportaj nga Shqipëria kufton shikuesit të zbulojnë vendin ton, Tajlandën e vogël në Evropë si që quajnë ata. Dhe kryeministri Edi Rama me këtë video ka zgjedhur t'i thotë mirëmëngjes shqiptarve. Në pamje, shfaqe malet, fushat dhe detet të kristalta të Shqipërisë, një diamant blu në Evropë, që si pas reportajit, asnjë frances nuk do të mund t'u rezistoj. Në video theksuat fakti se Shqipëria është vendi i vizituar nga shumë turist dhe jepen madje edhe statistikat e vitit 2019, kur më shumë se 6.5 milion turistë vizituan vendin. Shqipëria ndjek rrugën e turizmit, prej disa vitesh, është një vend balkanik që i ofron turistëve pejsazhet e fundit të pa eksplorura të Mesdheut, e që mbeten ende edhe sot, një destinacion i lirë, përfundon video.